kam bërë të gjitha përpjekjet dhe kam paralajmëruar aktorët kryesorë politikë në vend që të bashkëpunojnë midis tyre me qëllim që të shmangin ndasitë dhe konfliktet dhe të bëjnë të gjitha përpjekjet për realizimin e suksesshëm të gjithë reformave të rëndësishme, si dhe përmbushjen e gjitha prioriteteve kyçe që Shqipëria i ka domosdoshme për të arritur sa më shpejt me rezultate pozitive që do të na mundsonin marrjen edhe të një përgjigje pozitive nga vendet e Bashkimit Evropian për çështjet e negociatave. Por edhe të miqve dhe partnerve të përgjeshëm ndërkombëtar, sërish me keqardhë dhe konstatoj se palët politike aktualisht reflektojnë thellim edhe të mëzeshëm të dallimeve midis tyre. Nga njëra anë, majoranca shpesh e përdosur për të shkuar e vetme në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore, planifikuar për zhvillim në datën 30 qershor 2019, pa e zgjuar asnjë mundësi për zgjidhjen e krizës politike në vend, madje pa ndërmarr asnjë hap real të eksploruar mundësitë arritjes së një kompromisi politik, si përpara skadimit të afatit të regjistrimit të kandidatëve dhe partive politike në zgjedhje, por edhe në vazhdimsi. Nga ana tjetër, edhe opozita shtetë të vendosur se do të pamundsoj me mjete dhe format të njëjta zhvillimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, duke konsideruar zhvillimin e tyre si një provokim të rëndë që i bëhet demokracisë në vend. Në vlerësim të situatës që po kalon vendi dhe gjuhës urrëties që po përdorin palët politike, si presidenti i Republikës evidentoi se ekziston rreziku real që Shqipëria të drejtohet për shkallëzimin të paparashikueshëm të tensionit social që mund të shkaktojë pastroja të pakontrollueshme. Si kreu i shtetit dhe përfaqësues i e konsideroi këtë moment si rrezik serioz për sigurinë publike, për stabilitetin demokratik, për qetësinë dhe për paqen sociale në vend. Detyra primare kushtetuese e presidentit të Republikës është të garantojë unitetin e popullit dhe të mbrojë vlerat dhe parimet demokratike të sankcionuara në kushtetutën e Republikës Shqipërisë.